Në ka ka... Po në kjo e tregon që je loyal. A? Nuk je tradhtar. Jo, una. Unë deri ditën e fundit. Unë e pres. Edhe unë, nana edhe baba e tim më kanë thirrë mu, personalisht me shku finale mrenda. Apo që ka më ta vlla? Unë daja tina, Londri tina, Bigu se duhet një personit, hafi një person. Bigu duhet me dashtë këtë shqiptaria me fitu. Duhet me dashtë 7%. Vallaj, as familja jeme nuk do kretë. Le e pash Zotën, bro. Dojnë për që të kanë s'ka ku me çu. Le e se kur kush don. Vetëm Allah, ata Allahun e Zotin e gjen beane. Pse s'ka bo këto, se s'ka bo këto. Dikush nuk i beson hiç. Ua. Po le e pash Zotin. Nuk e beson, por ka marrë dita për Dita që a e pajti me mu. Nuk mundesh më kon perfekt këtë dynja, Allah. Dhoma reale e rrëfimeve 2 metra të poshtë, atëre nuk kanë me pas. A gratë pse janë të poshtë, 2 metra. A pse gratë, pse gratë më shumë? Prit, prit, pse gratë më shumë fell? Se nga Ha? Gjoja se, atë për gjynar. Çka? Dhoma rrëfimeve. Edhe pse, edhe pse, ajo është real edhe pse kanë gratë... E aty mos del doj. 7 metra thellësi apo? Që aty fol atë më atë mollin. Dhoma e real e rrëfimeve. E pse gratë kanë flokë të gjata? Nuk është ajo. Po ti si ditë kur kinse. Nuk është vërtet. Për vërtet, pse femrat i kanë flokë të gjata me shkuj të shkurtër? Se Zoti që ashtu e ka thonë. Po pse? Pse? Burr, thike, gruës ja ka dhonë flokët e gata po mend të shkurta, kurse moshët ja ka dhonë flokët e shkurta po mend të gjata. E vërtet. Ua, Toni. Po, Gjyshja jem. Se kishim dit, Jo, gjyshja jote ka thënë. Jo, qështu të... Ra me di pa shpirt, jam me ty sot. Ja, ja, qështu thojnë, po vallaj. Mos më shty të Po vallaj, ej, mos bëni aksident edhe një. Se gabojmë adresën. Ej. Tani pse i ka flokët e gjata? Femra. Pa që ashtu ka met, vërtet, Me mirë e ka. fejsi është la. Jo, vërtet e ka. Thonë një e moçme. Në ditë, dash besoj, dash besoj, kam pa, Se kanë mend të shkurta dhe dëshira të gjata. Javën e parë. Shtë thojke, tash, po unë se aplikoj këtë. Jo, s'ka Këtë mendim se kam, po. Sa drona pa të drona? Ku? Edi, po, më shumë ti nga gjithë, po ty vetëm dy të kanë ardhur. Jo, një e ka ardhur Një e ka ardhur. A një optina si 700. Ej, Pse femra i ka flokë të gjata, si është me fe? Apo nuk shkon? Si me fe. Edhe të rishtek jetë. Ama zakonisht më falë, borose më shumë. Aha, visit. Më fellë. Interesant ta di pse flokët e gjata. Se flasin shumë, edhe çaj kini ju më të keqe, gjithë vinë kafe me pi, te dera mbetën edhe një gjysore. Po, edhe një orë tjetër. Pse është? Kështu ta mos... Se gjytë dukatit. Kështu da... Si jetë mi ndengë, s'këna. Ja, ma kja se marrë. Që? Se gjytë dukatit, për thamë. Ose prek. Tu gara. Unë nësa e di që femnat në këtë shpi, sa dush respektoj, jenë bo dembelica mo... Ja, valla, kjo fshin. Përse dembelica, për çfarë? Ja, ja, kjo fshin. Po, edhe unë femër jam, s'jam mashkull. A keve qa keve, s'du me të identifiku për kërgjë esh. Edhe ju meshkujt keni një gabim. Po po atë mua në prag, ju ja them në prag. Mja pruhonën edhe që ato si ju del. Edhe ju meshkujt jeni pak të poshtër. Po, po. Se ju aty hani pini, aty leni. E mira ju na vret gjithë. Edhe Toni, e di çfarë bën, kur gaton i len gjitha aty pastaj. Ja, ja, Toni është familjar moti, Toni ka jetu vetë, i pavarur. Toni është për me familjar. Ama edhe ju meshkujt keni gabim. Ja, Toni s'un ka për hiç, kur gjë hiç. Tani, femrat se Ju vini femra ju s'kan 10 s'keni bo hiç. meshkuj, Pin 18 vjet e jam pini në banistan. pijen e leni shishen aty, shi pirunin e keni lënë aty. Shire, tash do... Goklusin aty, shishen aty, shishe, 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 shishe. Dorën zemër, më vjen keq. Gjinia vertikale është më Ama ne nuk jemi robot më në avantazh se gjinia horizontale. E kuptoni? Na po na na do Po të gjinia 360 shkallë që jemi në femrat është më shumë se thjesht vertikalja që jeni ju. Çe, femrat këtë shtëpi e kanë Luzan Mojali. O, mëre bukuri, vaj karatin jase, ku mje kono, o ka marrë madhi, a sytë e mi, o po qajnë me lot, e more po me të nojona, a për djalëve jetë, jo. E ma çoj trunën apo zallë. A unë mos mendoj që del një mirë kështu, ej. More ku kam djalin, o ku ka vete. Kështu del mirë. Ai ka vdekje, o ka marrë, a voritiu, karafshu, e po vetë boja, pa, për djalë vejete. O, more ku kam djali, ku më ka mbete, ai ka vdekje, o kam bash, po flem na si grupi jot, na po gjallnojmë, ai ka vdekje, o kam baru, o, avoritiu, Karafshu, ku po knojto diku mria, o faman. Ku po knojto diku mria, o faman. E baqe dhe bukur me roj bojlia, hajde aman. E, a di ku problemi i femra këtu? Hajde. E ka një kompleks të mashkullit, Ka një kompleks të mashkullit. Kompleks, do më thonë, kanë urrejtje ndaj meshkuj, që Jo, janë shumë ma të fare. pasur, shumë ma të zgjuar, Normal. shumë ma të ketë, amo këta e kanë, a di që kanë femra këtu? Ne Në duam qëtë shumë shtëpi. meshkujt e kësaj Veç pak, se me ty s'jam të fol. Toni, Ama S'është të fol juve me ty, i e lini prit. gjitha A di ko gjërat e problemi? hapura. Edhe s'jam të fol. Edhe këtu a di ko lind problemi? Kompleksi mashkullit, duhet më konë të barabartë, po dhe më javë qelë kerrin. Jo, Derën e ka- kerrit. O, s'bon ajo. Që i s'kam bje, mësu. ma shumë du me dalë për para, ju barabartë. Toni, ne ju duam shumë meshkujt të shtëpisë, ama ble, ju ble, keni ble. një problem që i lini E, gjë. për haj, na koft. Hajde, hajde, Toni, Toni. Hajde. Po çfarë boni? A, pe marrim, a pe qojmë, hajde. Qojmë ti poshtë, unë e kena. Ti poshtë, edhe një, edhe një, prit. Rri, rri, edhe një, rri, rri, Po, rri qështu, toj Alba. Pa rri qështu, bre, Ta Alba. gjumë se- për Allah, ta gjumë për Prit, Allah. prit, hajde. Boll mos e na shurdhaj farta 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 Hajde, farta këtan. farta farta. Nismuni publikin, nismuni popullin, nismuni popullin shqiptar, nismuni babën, nanën, bla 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 bla. Kjo të nimi se këto jam me trener ka. Që ti ma e kom të aty? Nimi se ka dalë me trener, ka. Prite vesh që patika. Hajde. Kape ti atje. Ti atje kape. ti A atje. keni ide fare i rrotuar kështu. Hajde. Jam e rëndur. Ron marrë të konka? Kape më. Ja ti shka. A ti shto. A ti shto. Ha? Çka prite ti shush? Çka? Çka? Prit ju shoh ku jeni. Çka po Halo. do bre? Vaj mall. Ju dështoj plani. Po shë zotin foli. Runi tha mos bani probleme. Jo, mos tha. Dorën. Hajde. E Ron marrë të konka kjo zot në shikë. Sa? Mos bëj body shaming se A do të sa mishi kish dalë. të pizulloj. Prit Ej, ti sa mi. Mbi E, gjitha pashe. mish cilësor. a ti sa mishi kish Si dalë. besë qut planin deri në fund, edhe ju Ron marrë? Po hajde prit, Ju prit. donit këtë në prime ta bëni, do lenit namin në Po, prime, po, do më po. rrëzonit aty. Po, po loki Jo, jo, dashta. me shku në me zarf zi shtëpi. A e normal ti? Jo, nuk shko me zarf zi, se kjo është me plan. Po, dhe po. Me vullnetin A po e çojmë, mirë a të qite gjithë qite palëve. vetëm lart, do në me ka bashk. Qite vetëm lart, hajde. Ha? Prit. Po, po, po. Po, bre, vallaj, o çojmë deri çty. E Ron. Jo, çojmë te te atje te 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 dhoma fjetës. E, është Atje janë problem krejt. me gjetë. Hajde. Rri aty. Iku, Vaj mall. iku si Hajde plan, ti në iku demo. si... O, rri që tu, hajde. Hajde. Oj, dure o. Kape. Kape, o ti. Kape, o ti. Iku, iku si plan. Ky se shefu dorëzu direkte. Po s'është i fortë, ai, s'din sen. Llaba, llaba, O, llaba. kape me dorë, o vlla, kape me dorë, s'është marre. Shife, tani që fola nisit pastrohet, Llaba, se llaba, asnjëherë llaba. s'ka Po pastrohet. sa zotë do të me Edhe pas. që tu. Po të rëmën armen për lokën do kapa. Duhet, e, diti, diti, Që akoma tu s'ka janë, mbaru ajo për që këta. tu janë të lundrimit të to. Fut edhe këtë? Prit, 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 na qere, qere. Mledhi, Qere, mledhi. prit e mia, pasha zotën, unë. Ha? Mledhi. Jo, dhe t'ja Po s'ka ti, jo, tjera, s'ja ka kom pa. çka. Po që atje ka. Hajde. Llaba, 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 Jo, llaba. pa, qëto janë të mia. Me prek. O, vlla, di unë e brekt e mia se janë me shenjë. Kësaj shtëpie. Paktën e plotësove rolin si prima donna, femër. Jo, s'jam unë primadona, vllau jam. Unë jam bash mashkull, rambam. Ti? Ti je, ti je burri kësaj. Si e kam frizurën? Anja, e kam po- drejt. Qysh? Ajo pjesë e jetës teme, frizura këtë jetën Po e kam ti po s'të lëvdova për frizurën, më ankohesh, pastaj më shef me sy Merre shtrembët. zarfin e zi, hajde. A këta janë biletat e kthimit? Këtë s'ka li morë kush ma. S'besoj se vjen edhe kush. Asnjë. Ha? Ore ti, po pse se mban qesen ma lën mua? Po që ti ti hala? Që? Të aktivizohemi pak. E ja, besoj se po po du me ra n'gjumë. Një orë se po heci. E je, 10 minuta se po heci, hill po qonë. Kjo trika re e jemja tash e mas. Pita e kapet. Në kisha u bërllok me çaj? Ajo, jo, ishin rroba atë. S'ka dat, mi kryn vamë. Sa ftoft. Këtu mirë. Mua më hahet buk. A do në ti buk? Laba të hahet, bija të hahet, që t'ju ngrof ushqime? Duhet t'i lejmë Prit, jashtë prit, këta. prit, prit, prit. Jo, Alba. Urdhra. E keni darkën, tani s'un hani. U, po, vërte. Inshallah e kemi brenda, se shumë ftoft për jashta. No, it's okay. Janë dimni. Ku? Kushi? Kush janë jashtë? Se janë favoritët tua? Se di. Kush njerëz për lejë? Që i kishte zënë gjumi gjatë gjithë kohës? Mhm. Wow, this my favorite. Mami, love you, të Labi. dua. Mami. Mami, Thuj dhe mami tem. që që po ha? Ka pru avokado, a? Liqën tonë. Arije! Mua, Mua. Po dha e putha ku e ujë. e puthi mami. Mua, Po dala, të zëbacinajmë të mikë. valla. Ej, po pa ftyrë. Të bëjmë gjumë këti për shka me ba? Mbylle dera, të lutem. Tre ditë para dekës. Ti ki qema në me deka dhe të me fitu çmimin. Normal. Merë diçka me pi, ej, Ludo. Trileqe. Djali jem, Ali quhet natën, kur e bën gruaja me trileqe natën, këtë janë, këtë sanin, këtë. Allah ire. Oh, ai. Djali jem Ali, i vogël. Ai që është i vogël është 1,85 m, po që është për mua është beba, la. Se ka 15 vjet pitën beba. Ai natën qohet këtë që ka hanë. Edhe mu trileqe shumë e hana. Ka ka sa hanë ai. Shumë hanë. Up. A budalli e këtë pasha zotën e ka. Ku? Vallaj, ty e... Ty e urgjent me që të spitali. Amerikan. Vallaj, po ty edhe Tani fjollën, Amerikan. direkt. O, sa kam kjerë sot, apet, sa A, sa kena kisht. A, ti që ki upën. Sa sene kena kisht mrenda. Sa kena kjerë mrena. S'ma keni zjetë gjumin. Pasha zotin. Ta me fletë, se ki bo dje shumë fani, dje kishtë. Na nuk jemi këtu vetëm bela me bo. Fabio. Edhe keshim. Fabio, Fabio. A, ej, ej, sene më të mirë. Mendoj që u bo është e. Pse kongët se kënojshi? Ej, sa mirë. Ama fjolla që e keni bo mirë. Po, ne Çfarë në fund. budallica? Në Na fund prishi. vendosa edhe mandej u kry krejt. A e pave për pak me na Ai, prishi. Ta rrok truni. Ti u tash me vendos, kur u tash Ej, me vendos. Ata edhe ky është, edhe ky është fani, ja, Londrimi, shumë. A, po, po, ky lojë. Edhe kjo më rës, ma Lëndrimi ka. ti shkan. Jo, ti shkoj ke. Roje temën, roje temën.